donit vini dhe në qeveri prapë. Kush si do vini në qeveri prapë? Ju do vini në qeveri vetëm ditën kur të keni bindur shqiptarët që jeni ndarë, qartë dhe prerë nga gjithë fryma dhe metoda e këtë qeverisjes që ju qoj këtu ku jeni dhe ju ka dëndisi si kokoshe një thelë. Vetëm atëhere, juve mund të vini në qeveri. Më përpara, kur? Atë për fatë mirë se keni ndorë as ju, as unë. E ka ndorë ata që votojnë. Ata që votojnë. Dhe që për hirtë vërtetës kanë treguar se edhe kur nuk dinë shkrim e këndim, në këtë pikë nuk gabojnë. Dele nuk bëhen që të vinë mbas berihajit tuaj. Dhe shikoni pak tani logjikën tuaj. Logjikën tuaj. Jam mbas meje do të çojë zot rrotë se do hash këtu që të hash atje. Ashtu. Më rëtë në baroj tani. Do vish të hash këtu që të t'javim për të ngrënë atje. Tasin. Rritani, ti vjen këtu për një tas sup, Lumadh. Ti vjen këtu për një tas sup, Lumadh. Për një tas qërp. Mos më ndërprit, lutem. Mos më ndërprit. Lutem të ruaj me etikën. Mos më ndërprit. Mos më ndërprit. Edhe vërë në i X2 me sukses, se më kanë thënë që ke humë shumë këto kote fundit në të basen. Ashtu. Kujdes. Mos më njës nga pasionet kërë vë ato X2-shet. Më racional se më kanë thënë i ka lëndë gjitha në për... Ju lutëm të ruaj në tikën në komunikim. Më racional. Pa tjetër. Nese, s'ka rëci. Se kam merak se ke për të paguar dhe ato... Kam merak se ke për të paguar dhe ato parat e shpifive. Ju lutëm të ruaj me tikën në komunikimin... Mos në ndërry tani. Mos në ndërry se ti e për... Mos të ndërë. Mos të ndërë se ti e për supë këtu. Ne e për punë ti e për supë këtu. Që punë jam duke bërë? E pra që punë jam duke bërë? Të ejten, ta kam thënë. Ja u kam thënë. Të ejten, ja u kam... Të ejten... Të ejten, ja u kam kushtuar juve dhe kjo është puna që më detyroni ju të bëjë. Do kështë ata shumë të bëja në i punë më të fisme, po s'kam që bëjë. S'kam që bëjë. Do kështë a bërë në i punë më të fisme dhe për ditë të jinte, po ja kam kushtuar juve. Mos më ndërprisin të luta. Mos më ndërprisin se dhe nuk ju të gjona i që duhet ju të gjoj, kur bëni si pasionant. Sot jeni ratë, rini pushim, sot se keni atë. Atere, Më digjoni këtu, më digjoni. Ti bala, ju lutë e mos në rrëni. Ju lutë e mos në rrëni. Po komunikoni me etikë. Kompania QES. Mos ju ofendoni kolegët. Kompania QES pagoj 102 milion euro për të blerë ose shënë. Pare shqiptare negociata nuk ja u njohu qekve 272 milion euro të blerjes filestare të aksioneve dhe të blerjes aktuale fizike të asetëve. Nuk ja u njohë. Si pas auditve, aksionet ishin të zhvlerësuara me bilancë negativ 0 dhe aksionet u transferuan nga para qeke tek shqiptarja me 1 euro. Me 1 euro. Si pas auditve, asetet fizike kishë një vlerë afërsisht 7 milion euro. Para shqiptare i mori të gjitha asetet fizike me vlerë 107 milion euro. Këto e negociatat